Mas se não nasci da escola, vai ter como uma sassarai. Te mas que te assiste, mas o esse nga classe é parte e na te tretan. No que põe mar e paga as tes. Se faz vendim e também estressar cima das quentes. Que te chiste é que han gritur por fai tu esse da coalição e da alternativa da aliança para shqiptarët. Se dat halimi, antari këshillit komunal nga koalicioni prej komunës në fjalë, ka reaguar në lidhje me këtë problematik. Ai sqaroi se ata kanë bërë takime me arsimtarët që po hasen me këtë problematik dhe kanë konstatuar se komuna e Sarajit pagën shtesë që u takon këtyre mësimdhënësve, nuk do t'ia jap. Ndërkaq ai nuk e shfaqson edhe kryetarin e kësaj komune, Blerin Bexheti, duke quajtur atë si kryefajtorin të kësaj problematike. Dhe të tjera, Halimi shtoi se në këshillin komunal gjatë reagimave që ata i kanë parashtruar, në momentin që nuk kanë marrë përgjigje nga drejtuesit e komunës, janë akuzuar se janë duke bërë propagandë politike në kurriz të mësimdhënësve. Sa në komunën tonë, në komunën Sarajt, ne kemi bo kërkes për shkak se fillimisht kemi marrë vërejtje ankesë nga arsimtarët e komunës tonë, na janë drejtu neve si adresë opozitare për këtë çështje në komunë, me që ki problem bazën e ka te komuna e Sarajt. Madje ne kemi bërë takim me arsimtarët për të pa ma sakë se qka në realitet është ki problem dhe qka ndodhen. Halimi ka deklaruar se kanë vrejtur se zyrtaret komunal ju a kanë theksuar në vazhdimësi arsimtareve se këtë shtesë të pagave nuk duhet të kërkojnë në komun dhe se duhet që të kërkojnë përgjigjen nga institucionet tjera. Me gjitha të këshiltari opozitar këmgull se adresa e përgjegjësis është e qartë. Si që patë deri tash, dhe më thënë, kryetari i komunës nuk ceket as kund në këto reagime, në këto kërkesat tona. Kjo nuk e amniston atë as pak. Për kundrazin, ne mendojmë se kryetari i komunës është kryefajtori, po si që tash se ne do shkem hap pas hapi. Nga ana tjetër, Fari Rexhepi, u theqës i njësisë arsimet në komunën e Sarajit, thotë se kjo çështje duhet të sqarohet nga institucionet kompetente. A i në një deklarat për televizionin Shenja, thot se komuna mjetet financiare i men nga mash. Dhe në rastin konkret, nëse duhet paga shtesë të marin, ato duhet Ministria Arsimit të rritë blok dotacionin ndaj komuna. Një vërtet tjetër është se nga Ministria Arsimit kemi pranu, ne si komunë dhe besë gjitha komunat, një letër qarkore ku është dhe një udhëzim se komunat nëse kanë mundësi të paguin paga shtesë për arsimtarë cilët e të i kalojnë orarin e punës para pa, atë mund të bëjnë. Mirë po, sqarimi dhe uzimi ka qenë që ajo të bëjnë nga bugjeti i komunës. Rexhepi ka sqaruar se komune e Sarajit është prej atyre komunave që kanë bugjet të mjaftueshëm, vetëm për kryerjen e obligimeve të përditshme dhe për të cilat janë të obliguara me ligjë. Në këtë situatë, ai ka sqaruar se mësimdhënësit e kësaj komune mund t'i marrin pagat shtesë vetëm me bugjetin që e lëshon Ministria e Arsimit. Televizioni ka kërkuar përgjigje për këto çështje nga Ministria e Arsimit, por deri më tani nuk kemi marrë ndonjë përgjigje. Që nga shpallja e pandemisë, qeveria vendosi që për shumicën dërmuese të nxënësve, mësimi të zhvillohet përmes platformës online, ndërsa me prezencë fizike do të mësojmë vetëm klasët e para, të dyta dhe të treta. Për shkak të numrit të madh të nxënësve në përdisa paralele, u vendos që mësimi tek ata të zhvillohet në dy grupe, ndërsa për mësimdhënësit mash ndau nga 6000 denar si kompensim për angazhimin shtesë.